Shërbimet e Komisariatit të Policisë Pogradec në bashkëpunim me strukturat për hetimin e krimeve në drejtorinë vendore të policisë Korçë, policinë kufitare dhe policinë rrugore. Në vijim të operacionit të koduar Perimetri, kanë goditur një tjetër rast të aktivitetit kriminal të dhënjes së ndihmës shtetasve të huaj për kalim të paligjshëm të kufirit kundrejt shpërblimit, si rezultati të cilit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë I shtetasit Dorian Xhanit, 33 vjeç, banues në Peshkopi. Shërbimet e policisë rrugore kanë kapur në aksin rrugor Pogradec Qafsan pranë vendit të quajtur Enkelana, shtetasin Dorian Xhani, duke transportuar në drejtim të Tiranës me mjetin tip Opel 4 emigrantë paligjshëm, të cilëve kundrejt shpërblimit 500 euro për secilin, ju kishte premtuar kalimin drejt vendeve të BE-s. Materialet I kaluan prokurorisë së rreth gjyqësor Pogradec për veprimet e mëtejshme hetimore.